Bashkëbisedoj me Entela Binjakun. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Ela, faleminderit ju. Ka arritur në një konkluzion tani që duket se është si e rizauruar deri diku si çështja. Ne kemi disa prova, disa fakte, disa deklarata nga familjarët, bashorti. Çfarë mund ta ketë shtyrë nënën që përveç aktit final të marrë jetën e tre fëmijëve të mitur? Kjo ngjarje, cila do përgjigje të japësh, nuk e rrok të gjithë këtë dramë, të tragjedi kaq të madhe që ka ndodhur, dhe nuk gjej një shpjegim që të më bind që veprimi që është kryer e ka justifikuar, do me thënë, shkakun, pra pasoja të ketë justifikuar shkakun. Mendoj që kjo ka qënë një gjëndje shumë e amplifikuar, që mundet të ketë lindur aty për aty si çrregullim i momentit në kuptimin një impulsivitet, një vendim i çastit, i motivuar nga rrethana të mëparshme, i potencuar si vendim, nisur nga mendime tërësisht të zymta dhe të pashpresa, dhe mendoj se e ndjera në ato çaste duhet të ketë menduar për mua jeta kështu nuk ka kuptim, dhe se sa fëmijë të më rrin me të apo rrugëve po i marr me vete, mundet. Sikundër mendoj që mund ketë menduar që këta janë fëmijët e mi, unë i rrita, unë i linda, unë i solla dhe unë vendos për ta. Fati im është dhe fati tyre. Këto ka Dela, menduar një a kohë të qenia ndodhur, por nuk njerëzore, gjej asnjë lloj nëna, a mund shkoj deri aty sa në një impuls të momentit, siç thoni ju, që mund këtë qenë ka para të sken, të sakrifikoj edhe fëmijë të marrë një vendim të një momenti kaq dramatik sa përveç vetes, se pastaj këtu mund kemi ndoshta edhe një hakmarrje ndaj bashortit, këtu mund kemi ndoshta edhe një ego, mund kemi, unë nuk di se çfarë elemente është tifu, sepse sigurisht që ngjarjet e tilla ndodhin, divorci është aty një procedurë për cilën ne sikurse edhe mjekun e shëndetit mendor duhet ta shohim si dermatologun, si pediatrin, si ortopedin. Edhe çështjen e divorcit ne duhet ta shohim si një mekanizëm që sigurisht ka zgjidhje dhe zgjidhje pozitive deri diku, sepse lecon të dyja palët, njëri që do të zgjidhë rrugën e vet dhe tjetri që sigurisht lirohet nga makthi, nga shumë gjyra tjerë, s'ka pse të bashketoj. Mirë po, ajo që nuk arrim kuptojmë, se ju më ngacmuat në këtë tha që një impuls ose një ndjesie momentit, pra ne si qenie njerëzore mund, ose si femra, si nëna, mund na çojë deri këtu që, se dakor që ka akte vetvrasje, tani ta pranojmë gjë e mirë nuk është ndodh, po që ka gra që vrasin burrat, edhe kjo ka ndodhur, se kanë qenë në Bugje dhe kemi bërë peticione për t'i nxjerrë se kanë pasi pasojë dhunës sistematike. Po të vrasësh tre fëmijët e tu, këtu pastaj nuk dim çfarë shpjegimi t'i japim, pra justifikon impulsi i momentit, gjatë nxehtësia ose inati ose hakmarrja, gjitha këto kur bëhen bashkë këtë veprim, nëse ka qenë e momentit, ose s'dim ta themi. Pikërisht, do me thënë, mënyra se si ka ndodhur, nuk gjej shpjegim tjetër përveç se te ky që prap nuk e ligjëron, nuk e legjitimon absolutisht, por pyetja që ju bëni është e drejtë, a mundet të mri deri këtu? Dhe unë di, mjaft raste të tjera edhe nga mediat jashtë vendit tonë, që nëna që kanë marrë jetët e fëmijëve ka edhe në vendin tonë fqinj, ka që një ngjarje shumë e bujshme e një nëne që i dha fund jetës së tre fëmijëve. Dhe dua të them nuk është se janë të panjohura këto raste, por tragjedia në këtë histori është aq e madhe për shkak se të miturit, sepse fëmijët janë shumë të mitur, janë tërësisht të lidhur me nënën, dhe mënyra se si ajo ka gjetur këtë ikje kaq tragjike, do të thënë të prek të gjitha sentimentet ty si njeri dhe ty vetë si profesionist të bën të humbash çdo lloj ekuilibri në analizë, sepse nuk e justifikon, nuk e legjitimon. Unë mendoj që ajo aty për aty ka humbur çdo lloj kthjelltësie të mendimit. Domethënë nuk ka ditur çka bër dhe vendimi mendoj se ka qenë aty për atyshëm, se cilat kanë qenë shkaqet që e çuan në këtë vendim të tmerrshëm, ato sigurisht
po dalin dita ditës edhe koha do t'i provoj, por fatkeqësia është që sot katër qenie nuk janë më. Dhe mbi të gjitha, tre të mitur përgjegjësi e drejt për drejt e të rriturve, prindërve nuk janë më. Dhe më keq akoma, të gjithë këta familjarë që janë rreth e rrotull kësaj familje të tani më të prekur tragjikisht, janë të munduar po ashtu edhe nga pset e panumërta, nga arsyet që të duhet të ishin trajtuar në kohë, dhe mos harrojmë se jo edhe vetë opinioni ka një pjesë që i gjykon, ku kanë qënë, pse s'kanë ndihmuar. Unë nuk di më shumë nga kjo që ne dëgjojmë nga mediat. A mund të ishte parandaluar si ngjarje nëpërmjet familjes si një institucion i rëndësishëm? Se në fund ditës vajzat vërtet martohen, por aty nuk mbaron i gjithë përgjegjësia që ka në pjesa tjetër e familjes, se vajza nuk është plaçk. Pra që ti e marton dhe ke lartë duart, sikurse është në këtë mentalitetin ton, nuk po them për rastin konkret, por si e kemi si mentalitet. Tjetra, kemi dhe rreth shoqëror, kemi motra, kemi vëllezër. Po ashtu institucionet, se këtu në vendin tonë, a ka institucione që funksionojnë në rastet të tila të kuptojnë se çfarë ndodh për parandaluar ngjarje të kësaj natyre dhe mos lejm vendimarrje në fatin e tre fëmijëve në dorë të një nëne të hidhuruar për momentin që kërkon të hakmarret ose të hakmerret ose të ndjehet në gradë fundit të jetës, trurit të punojë për anatologjin sa të shkojë drejt aktit final. Pushteti vendor, se në bot nëse shikon dhun, ose nëse shikon që diçka nuk shkon, po institucionet heqin mëmsin, institucionet të marin, të trajnojnë, që kur foshnja është në barku në nënës, se keme detyrim në vëndet e bashkimit e evropian, që ti të mësosh si të kujdesesh, si të ndrosh një pelen, si të silesh në rast se ka rast e paniku, më thënë, janë institucionet të cilat realisht veprojnë pa ardhë në jetë që kur është, që kur ngjizet, që në barku në nënës, mënyrën se si e trajton nënën, në kurse, në përgatitje paraprake, ndërsa këtu ndodh që të humbin jetën, nëna t'i marri jetën, tre fëmijëve, dhe ne sot e kësaj dite nuk dim nëse institucionet tona kanë ose jo përgjegjësi. Ke një përgjegjësi për këtë? Bashkohem me ty që institucionet që kanë vëmendje, qelizën e shoqërisë, pra që është familja, nuk kemi. Dhe ku duket kjo? Duket që tek mungesa institucioneve të këshillimit paramartesor, që ne tek ne janë komplet inekzistente. Duket tek mungesa institucioneve që këshillojnë martesat në krizë, që mund edhe të shpëtohen nga zgjidhja në qoftë se një dorë e profesionistëve apo një institucion profesionistësh mund të japë një ndihmë, atë ndihmë që nuk e jep dot askush në mënyrë individuale dhe as rreth e të afërmëve apo familja. Sa i takon pushtetit vendor, ne bashkë këtu jetojmë. Çdo qytetar që na dëgjon e di fare mirë çfarë struktura ka pushteti ynë vendor për të parandaluar atë që mund të parandalohet, konkretisht dhunën në familje, krimin në familje, krime me bazë gjinore. Ne shikojmë që kemi raste të panumërta që tregojnë për krizë të thellë në familjet tona dhe ende nuk kemi marrë mësime që të punojmë në atë drejtim që ta shpëtojmë familjen tonë, sepse sa do e vogël ajo është sot, ajo është bërthama shoqërisë, ajo e siguron vazhdimësinë tonë. Nga kjo bërtham vjen e nesërmja e shoqërisë tonë. Dhe për të dalë tek pyetja juaj, unë njoh histori individësh që kanë familjar rreth të njohurish që kanë dhënë fund jetës në mënyrë tragjike, kanë marrë vendime të këtillat pa kthyeshme fatale. Dhe të gjithë pothuajse mundohen, pothuajse dhe deri në fund jetës, nga pyetja, pikë pyetja e madhe që pse e bëri, po unë ku isha, po unë a mund kisha ndihmuar, pse nuk e kuptova edhe gjërat të tilla. Nuk mendoj se të gjitha familjet tona janë një lloj të pandjeshme ndaj një familjari që vuan, ndaj një familjari që është në vështirësi. Ka mjaft familje që përpiqen, por në fund të fundit vendimet janë individuale dhe jeta është e gjithë secili dhe vendos në fund të fundit secili vendos vetë. Në rastin e kësaj historie, për fat të keq, kjo zonjë mori një vendim
të shumë fisht tragjik, jo vetëm të jetës së saj, por edhe të vegjëlve të saj, që si çdo nën tjetër i ka gëzuar kur i ka pritur, i ka gëzuar kur i ka ushqyer, i ka dëgjuar të qarën e parë, edhe i ka çuar në shkollë të tjera të tjera. Domethënë, kjo grua nuk që kishte motive të shumë fishta të jetonte, i dha fund jetës së saj dhe të fëmijëve për mendimin tim si rezultati një impulsi të momentit, një çrregullimi, domethënë vendimi të çrregulluar të momentit, që po të ishte të kishte ndjekur, si kundër dëgjojmë shumë familjarë të saj të flasin, ndoshta këshillat e motrës, të babait, ndoshta të tjerëve, ajo mund të kishte dhënë fund kësaj martese, të ishte në punë të vetë, në familje të vetë, edhe ata fëmijë sot do të ishin gjallë, dhe as ne të dyja nuk do të ishim duke folur, se për mua kjo është histori shumë e vështirë për ta trajtuar, dhe mendoj që nuk kanë funksionuar ndoshta të gjitha hallkat rreth qark, sepse mbase dhe ajo ka dashur të kërkojë ndihmë, s'ka gjetur ku, ose ndoshta të tjerë kanë dashur t'i ofrojnë asaj ndihmë dhe ajo s'ka pranuar, dhe në fund mori këtë vendim që është te çdo lloj imagjinate. Ja, për pak unë, vendimin e regjisë do të kemë edhe një reagim, i cili ka ardhur nga neuropsikiatri, që është shefi i shërbimit të psikiatrisë komunitare Shkodër, zoti Gjon Preçi. Nuk e kam me zë për momentin, do e kem pas pak, por di se çfarë ai ka thënë, kolegët në rrethe na kanë ndihmuar, kështu që na ndihmon dhe ne në bisedën tonë për të mësuar diçka më shumë. Nuk ka qenë paciente me probleme të shëndetit mendor. Para pak vitesh ka marrë shërbim për shrëgullim të humorit me ankth. Nuk ka qenë paciente me probleme madhore psikiatrike, se po të ishte tillë do të ndiqej nga ne dhe do të kishte kartel dhe do të trajtohej. Tani, se do ta lexoj deri në fund, por pra para pak vitesh dua të ndalemi këtu. Ka marrë shërbim të shrregullimit të humorit me ankth. Tani, shrregullimi i humorit dhe ankthit, unë edhe mund të më korrigjosh, nuk besoj se të çon drejt aktit fatal vetvrasjes ose të marrjes së vendimit për të vrarë tre fëmijët e tu. A është kështu? Bashkohem me ty. Çrregullimet e humorit dhe të ankthit nuk ka njëri në këtë republikë apo në vende përreth që në një çast caktuar të jetës nuk është ndjerë i brisht psikikisht, i lodhur mendërisht, i ezauruar me të gjitha dhe mund të ketë shfaqur shenja të çrregullimeve, qoftë ankthit, atake paniku, çrregullimet e humorit, çrregullimet e depresioni, nuk është depresioni postpartum, është po ashtu, pra nuk është, mendoj unë, një premis për akte ekstreme. Sigurisht kur njeriu ka mendime suicidale dhe çrregullimi është ky, i mendimit pra suicidal, aty patjetër që ka një premis që një akt mund të vijë. Por problemi, mendoj unë, jam shumë e keqardhur që marrim shkas nga kjo histori tragjike e kësaj familjeje të shuar, por mendoj se ne bëjmë fare pak në terma të trajtimit të disa dukurive shumë të rëndësishme tonat. Për shembull, vetvrasja është një dukuri për cilën ne nuk kemi as fushata kombëtare parandaluese, as institucione këshillimore, as linja telefonike për personat që vuajnë nga çrregullimet shëndetit mendor, nuk kemi asnjë, të themi, një kuadër të atill që të lehtësoj një problematik, sepse vetvrasja në shoqërinë tonë nuk është një dukuri e pakët në numër, për kundrazi është më e lartë se sa numri i vrasjeve në një vit. Dhe ne vit pas viti e kemi ditur që kjo është një dukuri me përmasa shqetësuese, që nuk po ndale, vijon në mënyrë konstante, madje dhe rritet, dhe nuk kemi marrë asnjë lloj mase për ta trajtuar. Nuk mund të lihet kjo dukuri vetëm në duart e njerëzve rreth e qark secilit prej nesh. Nuk dua që të gjykoj ose të jap një konkluzion, por lexoja në rresht atë se çfarë ka thënë mjeku edhe le të hapur, krijon një lloj konfuzioni faktin që para dy vitesh ka qenë si paciente, thot diku në rreshta, dhe këtë se mbaja mend, ma kanë kujtuar familjarët, nuk përjashtohet aty edhe mundësia që të fshehim, pra, të fshehim realitetin tonë, të fshehim mos kemi një kartel, se pastaj do të klasifikohemi si persona të cilët marrin rregullisht mjekime të shëndetit të mendor. Për këtë rast që është thjesht zakonisht uloritës edhe
që flet dhe unë shpresoj që të bëhet një mesaj. Ne jemi dëshmitarë dhe që edhe kur të afërmit tanë, rrethi on, ka problemet e kësaj natyre, dhe kur ti rekomendojnë që të shkoj dhe të bëj një vizit, pyetja parë që të bën, unë kam rast konkret, është që a do regjistrohem, se mos do të lej gjurmë. Dhe çfarë ndodh me ne? Me ne ndodh kjo që jo vetëm paragjykohemi, por kemi një padije të le të themi trajtimit të vetes tek sëmundjet e shëndetit mendor. Që ti të trajtosh nga ankthi, kjo nuk do thotë që ti je i çmendur. Dhe ti etiketohesh si ai personi që lëre se ka probleme të shëndetit mendor. Sa kohë ne si shoqëri nuk do ta trajtojmë si një sëmundje që është krejt normale, si sëmundja e lëkurës që të del një plagë e shëron, po kjo do thotë që ti gjithë jetën je i zgjebosur, po them, ose do i ecësh dhe do jemi në vitet që nuk vdisni njerëzit nga sëmundjet e lëkurës apo diçka tjetër. Edhe sëmundjet e shëndetit mendor janë të kategorizuara dhe bota ka ecur përpara, i kurojnë, i kanë kuruar qoftë në mënyra le të themi tradicionale, qoftë me mjek, qoftë me bimore. Jeta është aq e vrrullshme. Nuk e di se çfarë është ndodhur, kam përshtypjen se ne duam ta fshehim nëse kemi dhe kur kemi probleme. Se automatikisht quhemi të çmendur. Po, është pjesë e botë kuptimit tonë që shëndeti mendor është tem larg nesh. Do me thënë, unë nuk kam nga ato gjëra, nuk më përket mua, edhe unë nuk e njoha të lloj problemi. Nuk është kështu. Sepse në radhë të parë, shëndeti mendor është tema e ditës kudo. Ne kemi dalë nga shoqërime, ne jemi një shoqëri me probleme të mëdha, sepse dolëm nga një sistem pothuajse lakuriq dhe po veshëm dita ditës nga një kostum në përshtatje me realitetin. E para, e dyta, jemi një shoqëri me probleme të mëdha të mbijetesës dhe e përditshme jonë është e mundimshme në përgjithësi. Megjithatë ne luftojmë sepse ky është misioni i njeriu në jetë, të dalë, të dalë vështirësive përpara, të luftojë, të mëkëmbet, edhe të bëjë një jetë të mirëqen. Dhe nuk duhet ta përjashtojmë temën e shëndetit mendor nga e përditshmja jonë, sepse gjithkush, gjithkënd në një çast caktuar, në një periudhë caktuar të jetës mundet që dhe shëndeti mendor i gjithë secili prej nesh të preket rënd nga simptoma që po nuk u trajtuar në kohë, ato rëndohen edhe çrregullojnë gjithë ekuilibrin e jetës. Sa i takon botë kuptimit ton, mentalitetit ton, ai i tillë është trashëguar. Kemi bërë disa hapa të vegjël përpara, pra kemi njerëz që me koshjes, me ndërgjegje të plot kërkojnë, pranojnë që kanë një problem, kërkojnë shërbim psikologjik dhe nuk e gjejnë. Kërkojnë shërbime të mira psikologjike dhe nuk kanë besim. Kërkojnë shërbim psikologjik e marrin dhe nuk parapëlqejnë të regjistrohen sepse ajo nuk duhet të dalë kur, dhe kërkojnë, të themi, zgjidhje që ndonjëherë duan durim, duan dhe para, dhe nuk kanë as durimin as paran. Prandaj, mendoj që kjo temë e jona sot, për te i tragjike, si kundër dhe ju e thatë, duhet të kaloj në një nivel tjetër tani më diskutimi. Kemi nevoj për më shumë shërbime të shëndetit mendor në popullat. Kemi nevoj për më shumë shërbime psikologjike në popullat. Sot nuk është më tabu të kesh nevoj për një psikolog. Unë kujtoj fillimet e viteve 90, kur dëgjova për herë të parë se çfarë ishte psikologu, ne nuk e njihnim si shoqëri, ndërkohë që bota e perëndimit, kryesisht vendet e zhvilluara me të cilat ne parapëlqejmë të ndajmë standardet ose dëshirojmë të shkojmë drejt atyre standardeve, e njihte të shërbim me dekada më parë. Ne kemi nevojë tani më ta konsolidojmë shërbimin e psikologut si te shërbimet parësore, tek mjeku i familjes, tek shërbimet në komunitet, tek qendrat rezidenciale, sepse nevoja është e madhe. Një shërbim që na mungon nuk ka pse të jetë, si të themi, privilegji, një pakice, ose nuk ka pse të jetë një shërbim luksi. Është një shërbim i nevojshëm në çastet caktuara të jetës, na mungon në komunitet, se e thash shumë mirë, nuk duhet të jetë një shërbim luksi, se jo kushdo ka mundësinë.
Ne sot kemi ndë një shërbim, se shikoj që në përshkolla më duket formalisht, e them këtë, sepse edhe në përshkolla nuk janë parandaluar ngjarjen, ne kemi pasur raste kur edhe pse shkolla ka psikolog, nxënësi është hedhur nga kati i tretë, nuk e kanë ditë që ka dy fëmijë të dy, më fal, dy prindër të paralizuar për cilët kujdeset në shtëpi. Do të thënë edhe pamundësia, ka shkuar dhe ka bërë aktin në shkollë. Pra, shërbimi psikologjik në shkolla, mungesa ose më sakt eficienca e shërbimit psikologjik në shkolla duket me një sondim të lirë të nxënësve të sistemi tonë para universitarë. Mjafton të sondosh, të pyesësh, të testosh, të anketosh, sa herë kanë marrë të shërbim psikologjik, a e din që kanë në shkollë, dhe sa minuta nga shërbimi psikologjik i shkollës i takojnë se cilit, dhe ti e kupton pa mjaftu e shmërin. Për të mos folur, për problemet e pa numërta që kemi ne me fëmi që vuajnë dhunën e bashkëmoshatarëve në shkolla, si rezultat i faktit se nuk kanë ku të shkojnë të drejtojnë, nëse kanë nevojë dhe gjejnë derën e psikologut, ajo është e pamjaftueshme sepse ai duhet të shkojë edhe në tek fëmijë të tjerë, se i till është shërbimi aktual në vendin ton, dhe sa i takon shërbimi në komunitet, mungon. Unë personalisht jam shumë mirënjohëse medias, sepse me dritaret që më ka krijuar në vite, më ka dhënë mundësinë të trajtoj probleme që lidhen ngushtësisht me anën tonë psikologjike dhe njerëzit që ndjekin emisionet, biseda që ne zhvillojmë bashkë, në mënyrat nga më të ndryshme më kërkojnë qoftë ndihmë, qoftë sugjerim, qoftë një specialist të mirë, kanë, si të themi, kanë hapur më shumë, e kanë hapur më shumë mendje në drejtim të kërkimit të specialistëve dhe ne sot jemi në kushtet kur ose kemi specialist dhe nuk ka para nga ana e qytetarëve të shkojnë të ndiqen, sepse seancat psikologjike mund të jenë disa në numër, mund të jenë në periudha të gjata të shtrirë në kohë, sikundër mund të jenë edhe të pakta, të shkurtra në kuptimin e kohës që i jepet, dhe jo të gjithë njerëzit kanë një lloj para. Së dyti, kemi njerëz të cilët dhe kur kanë vullnet, kanë nevojë, janë të ndërgjegjësuar, kanë edhe paran, mezi gjejnë dikot tek i cili të ndajnë besimin, edhe të besojnë, domethënë, si të themi, të hapin zemrën dhe mendjen aty ku shkojnë. Dhe së treti, kemi po ashtu nevojë që ta formalizojmë të shërbim kudo ku ka nevojë, jo vetëm në shkolla, aty shumë mirë që të jetë. Unë mendoj që në shkolla duhet të shtohet paralelisht me shërbimin psikologjik dhe punonjësit social, që të jetë një ekip tani më dhe të fuqizohet, potencohet ai shërbim në shkolla. Shkuam endela tek shkollat, sepse aty të paktën na i kanë bërë fakt që tashmë janë të plotësuara dhe na i shesin ose na i sjellin si histori suksesi që në shkollat tona ka psikolog. Nga ana tjetër e bëm këtë paralele sepse nuk e dim se çfarë ndodh në për shembull bashkia ka një zyrë, duhet ketë jo vetëm shkollat, po tani duhet ta kërkojmë këtë për te shkollave, edhe pse na funksionon apo sa funksionojnë këto. Dhe tjetra që unë doja të pyesja. Duke di, e kam menduar gjatë këtyre ditve, se unë besoj fort që familia, dashuria që ne marim, edhe trashëgohet, dhe si shumë vlera, apo dhe problematika tjera në ambjentet ku ne rritemi dhe ku ne jetojmë, dhe kjo është qasja që besoj unë në pjesën më të madhe kemi edhe ndaj atyre që sjellim në jetë. A i ke analizuar, e ke parë me deklarata, sjelljen e familjes Bushati kundrejt vajzës Almës së martuar në familje Arazi, në raport me fëmijët, a mundet pa dashur të rëndojmë, mendojmë që fëmijët këtu nuk kanë vëmendjen kryesore? Them këtë se më bëri përshtypje që edhe në ceremoninë mortore të një prej fëmijëve, familjet nuk u bën bashkë, por ishin shokët e babait që banin pjesën kryesore, kështu komentuan nga gazetarët, nëse kjo realisht nuk është e vërtet, unë kërkoj ndjes publike, po analizoj dhe po sjell në vëmendje ato që ne dim si pjesa, si grinca të gjithë fabulës në ngjarjes së rëndë. Që na çon pastaj edhe tek mënyra se si ne si shoqëri funksionojmë në raport me femrat, në raport me nënat, në raport me vajzat, në raport me fëmijët, po ne nuk denoncojmë as dhunën, ne na dhunojnë në shtëpi, po them si shoqëri ka raste.
dhe na vjen turp të shkojmë dhe të bëjmë një denoncim, po të marim një urdhër mbrojtje, po shlirohemi nga gjithë ky makth, po të kemi punën tonë, pavarësinë, paratë në dispozicion, që edhe nëse do të ndajmë nga ky bashkëshorti, pavarësisht se kam 3 fëmijë, 1, 2, do t'ja dal. Pra, a ka një gjë këtu që realisht ka të bëjë mbi të gjitha me familjen dhe mënyrën se si ne edukohemi? E shikon tek rasti konkret? Sa i takon asaj që ne marim nga familjet tona dhe kemi detyrimet i përcjellim ato, sigurisht kjo kështu ndodh. Domethënë, shoqëria më fani vazhdimsinë e vet përmes kësaj e siguron. Pra përmes përcjelljes nga breze në brez të një seti vlerash, normash që i ka të konsoliduara, të ruajtura në kohë dhe u përçon ato më të vegjëlve në mënyrë që ata nesër ti përcjellin tek pasardhësit e tyre kështu me radhë. Pra është e natyrshme të jetë e tillë. Dhe fatmirësisht shumë familje shqiptare gëzojnë norma të forta, janë mjaft vendosura dhe rezistente ndaj tundimeve që ka kjo kohë për t'i tjetërsuar normat, sidomos ato tradicionale, dhe ka mjaft familje që me rezistencë, me shumë sakrifica, ja dalin që t'i ruajnë ato të forta si norma dhe t'u apërcojnë më të vegjëlve pasardhësve të tyre. Por, ka po ashtu një grup tjetër familjesh të cilat kanë ndryshuar mjaft nga normat tradicionale, janë në përpjekje për të përvetësuar normat e reja, të përshtatshme me kohën që jetojmë, ndoshta janë përfshirë nga kaosi dhe nuk bëjnë mirë as ato që kanë mësuar në vegjëli, që kanë marrë të trashëguar, dhe as këto të reja që implementojnë sot ose që i kanë përvetësuar nga e tashmja. Ndërsa, sa i takon rolit të gruas në shoqërinë tonë, në qoftë se do të shikosh, ka shumë studime që thonë, nëse do të shikosh stadin e një shoqërie, shikoj gruan. Në ç'a niveli e ka gruan? Sa e pavarur ekonomikisht, sa e më këmbur ekonomikisht, sa e më këmbur kulturalisht, sa e lartësuar në dinjitet është një grua, ajo është pasqyra e asaj shoqërie. Dhe lidhur me shërbimin për të mos më dalë ajo që ju thatë me shërbime psikologjike. Unë t'ju them të drejtën, kur ne si sociolog hymë në leksionet tona të para, në fushën tonë, një ndër mësimet e para që marrim është gjërat nuk janë ato që duken. Dhe kemi gjithmonë detyrimin të hulumtojmë dhe të japim një pasqyrë që t'i përafroj sa më shumë reales. Edhe unë mund të them që kemi shërbime shumë të mira e tjera tjera, por nuk jam ende aq optimiste. Pa tjetër, ka shkolla që ofrojnë shumë mirë shërbimet, ka shkolla që nuk ofrojnë fare, ka shkolla që bëjnë si kur ofrojnë. Realiteti është ky, por nevojat janë një lloj dhe nevojat janë serioze. Mendoj që tema jonë tani më është sa thellohemi ne si shoqëri tek brendia jonë, tek ana jonë shpirtërore, tek ana jonë mendore dhe tek e përditshmja jonë emocionale. Mendoj se këtu jemi shumë deficitar, sepse duket kjo në faktin që ka familje që e din fare mirë që një pjesëtar është objekt i dhunës nga bashorti, se kryesisht në familjet tona dhuna ka natyrë gjinore, pra njëra gjini dhunon tjetrën, dhe e din fare mirë dhe nuk lëvizin gishtin, nuk duan të marrin asnjë lloj përgjegjësie dhe përkundrazi e mbajnë larg si temë. Sikundër ka familje të tjera të cilat bashkëpunojnë në kuptimin e përpiqen sa të munden, domethënë që të t'i vinë në ndihmë një familjarit të tyre kur ai është në vështirësi të mëdha, e megjithatë vendimi është tërësisht individual dhe jo gjithmonë kanë sukses. Sikundër ka dhe familje të tjera të cilat bëjnë indiferentin edhe kur e dinë që në rrethin e tyre është një pjesëtar që ka një të përditshme si objekt dhune dhe dhe me vështirësitë pa numërta dhe para përqenë të rinë larkë të bëjnë indiferentin. Të gjitha i ka struktura e sotme. Dhe kjo është ajo që ka ndodhur me shoqërinë tonë kryesisht, pra që nuk janë më rolet e një trajtësuara dhe situatat nuk janë më të njëjta, po janë të ndryshme dhe njerëzit kanë marrë pozicione të ndryshme. Prandaj dhe lind nevoja institucioneve, se kur institucionet... Të pyes për diçka të fundit, ka bërë përshtypje qëndrimi i babait kur ka mësuar se trupi vajzës 9 vjeç është gjetur
i pajet u tha nga kolegët që ka qenë pra një reagim i ftohtë. Nuk e di çfarë thotë sociologjia, psikologjia, si vepron truri i njeriut në ato momente, por duket sikur këtu fëmijët, të cilët edhe nuk e di u vran nga nëna e tyre, nuk dua ta them, po do me thënë, nuk e di si funksionon truri i njeriut kur mëson një gjë të tillë, se dakord mund të jesh i dashuruar, dakord mund ta urresh edhe bashorten, pastaj është tjetër histori nëse ti e urren dot nënën e fëmijëve apo jo, është tjetër standard, po ja dhe e urreke, shkoke deri këtu. Po tek fëmijët un ka përshtypjen se zerohet gjithçka, nuk ka më vlerë jeta përpara fëmijëve asgjë. Edhe ta mbyllim me këtë. Po, patjetër. Do me thënë, në tekstin që përcjellin kolegët gazetarë, nuk ka mundësi të mos të bjerë në sy kjo fjali, kjo sekuencë. Kjo element. Pra, e pritur ftoht. Mendoj që njerëzit reagojnë në mënyra të ndryshme. Për shembull, disa vite më parë një i ri dha fund jetës dhe shumë njerëz u bënte përshtypje se si i jati nuk e qante. Dhe po ta pyesi dhe kur e pyetën, ai tha, unë nuk kam më lot, nuk ka pas një ditë të jetës time që nuk e kam qarë fëmijën tim, sepse ishte edhe përdorusi në ndonjë narkotike, fatkeqësisht në atë kohë, dhe ishte një baba i dëshpëruar me përpjekjet e dëshpëruara të cilit nuk çuan asgjë kundi fëmijën në fund, i dha fund jetës. Pra, dua të them që reagimet e njëri dhe të tjetrit janë të ndryshme. Se si reagon dikush, nuk reagon një tjetër, ka njerëz të cilët mpihen përpara faktit, ka njerëz tek të cilët ajo e pandërgjeshme atyre, sikur e ka pritur këtë, edhe si i duket si një déjà vu, sikur e ka menduar, e ka parë diku ose e ka imagjinuar të ndodhë. Dhe ka të tjerë që vën kujen, reagojnë në tonën shumë të larta. Është nuk është për të lexuar për momentin. E kuptoj. Bën përshtypje sigurisht, por nuk e dim, nuk mund të japu unë gjykim për atë reagim. Megjithatë, ajo që ne mund themi është larg duart nga fëmijët. Çfarëdo që ne mund të na ndodh, as nëna që të ka sjellë në jetë nuk mund të ta marrë jetën. Viktimat sigurisht që nuk gjykohen, po kjo është jashtëzakonisht e rëndë. As hakmarrja ndaj një burri, as inati, as impulsi nuk vlen sa jeta e një fëmijëve apo tre fëmijëve që ti ke sjellë në jetë. Kjo, për mendimin tim, situar shumë e rëndë, por ne duhet ta japim si mesazh. Pra, fëmijët as nuk përdoren, as nuk mund të jenë pjesë të marrësh një vendimarrje të kësaj natyre, sepse ti e ke sjellë në jetë, pavarësisht gjendjen e nuk e dim se çfarë gjendje ka qenë viktima në ato momente, dhe jemi gjithë si shoqëri, si institucione, prindrit, shoqëria, njerëzit që rrethojnë, komunitetet fetare, të cilët edhe ato duhet kishin bërë punën e tyre. Por sido që të jetë, tek fëmijët larg duart kushdo se është. Ne për të shtuar, dhe un nuk i heq presjen kësaj që ju that, mendoj se tek njerëzit duhet të ngulitet më mirë koncepti që prindërve nuk ju detyrojmë jetën, po ju detyrojmë edukimin që ata na japin. Ndaj edhe çdo njeri duhet të punojë shumë me fëmijën e vet, mbi të gjitha për të edukuar, edhe për të dhënë edukim, edhe dashuri, edhe vazhdimësi kësaj shoqërie. Jam edhe një herë shumë e keqardhur për të cilë mbushëllimet më të mëdha të gjithë të njohurve dhe familjarëve të kësaj familje fatkeqe. Tela, faleminderit që mu bashkove, duke dashur që edhe të heqim emocionet dhe pse është e vështirë, ju qëndruat shumë e ftohtë në gjithë këtë bisedë, ndaj unë të falenderoj, pavarësisht se ne të gjithë së bashku kemi pikpyetjet dhe e analizojmë ndoshta edhe ne, kolegët, gazetarët, moderatorët, sepse është shumë e rëndë. Kështu që faleminderit që mu bashkove sot në këtë bisedë edhe për profesionalizmin, mesazhet që ke përcjell. Të përshëndes, ditën e mbarë.